Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Kosova kujton 25 vjetorin e ditës së çlirimit. Në fjalimin e mbajtur para kuvendit, presidentja Vjosa Osmani tha se hyrja e NATO-s ishte një fuqi e solidaritetit ndërkombëtar ndaj dhunës dhe pastrimit etnik të Serbisë. Çlirimi i Kosovës në vitin 99 nuk ishte thjesht një fitore ushtarake dhe një kapitulim i Serbisë Miloševićiane. Ishte mbi të gjitha triumf i shpirtit njerëzor mbi tiranin. Ishte triumf i të mirës ndaj të keqës dhe triumf i drejtësisë mbi shtypjen. Kryeministri Albin Kurti në mesazhin e dhënë për 25 vjetorin e pavarësisë kujtoi se Kosova kërkon paqe me të gjithë fqinjet e saj, me njohje dhe pa sulme. Duam marrëdhënie të mira fqinjësore evropiane, me njohje reciproke e bashkëpunim të shumëanshëm në gjithë rajonin tonë, pa sulme dhe agresioni, pa diskriminime e shfrytëzimi. Për Albin Kurti, ardhmja e Kosovës është Bashkimi Evropian dhe NATO. Sikur atëherë, edhe tani, Serbia re e rreshtuar prapa Rusisë, ashtu siç Rusia qëndron prapa shumë veprimeve të tyre, kurse shteti ynë Kosova dhe populli i saj bashkë me Shqipërinë në vazhdimsi ka shkuar duke i forcuar lidhjet dhe aleancën e saj me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Britaninë e Madhe, me Gjermaninë dhe Turqinë, me Francën dhe Italinë dhe me vendet e tjera partnere perëndimore. Kryetari i kuvendit Glauk Kënjusa u ndal në objektivin e regjimit të Serbisë që kishte për qëllim shfarosjen e popullit të Kosovës. Para deputetëve kryeparlamentarin nderoi të gjithë heronjtë dhe dëshmorët që ranë për liri në krye me komandantin Adem Jashari dhe ushtrinë çlirimtare të Kosovës. I pranishëm në kuvendin e Kosovës ishte edhe presidenti i Shqipërisë. Thirrjet e Bajram Begajt janë për unitet. Në një kohë kur Serbia dhe ala e saj kanë mobilizuar kapacitetet diplomatike, mediatike, me fushatë thellësisht keqdashse për të njollosur luftën e drejtë e parimore të shqiptarëve për çlirimin e Kosovës, ne kemi nevojë më shumë se kur që të jemi bashkë. Ne kemi nevojë më shumë se kur për një manifest krenarie kombëtare që nuk ka pse të na kompleksojë. Kreu i shtetit u angazhua për më shumë lobim nga Shqipëria në njohjen e pavarësisë nga shtetet e tjera. Kauza e Kosovës nuk ka përfunduar, por jemi të palëkundur në bindjen tonë se realiteti Republikë e Kosovës e pavarur dhe sovrane është e padiskutueshme dhe e patjetërsueshme. Shteti shqiptar e ndjen detyrë dhe mision të mbështesë çdo përpjekje të qeverisë së Kosovës dhe institucioneve të saj për të faktorizuar Republikën e Kosovës si shtet që respekton të drejtat dhe liritë e njeriut. Kryeministri i Kosovës priti në takim presidentin e Shqipërisë. Gjatë ceremonisë me këtë rast Albin Kurti tha se Bajram Begaj është gjithmonë i mirëseardhur dhe se Kosova është mirënjohës i gjithmonë Shqipërisë për kontributin e dhënë në të gjitha etapat që kanë kaluar. Presidenti i Republikës së Shqipërisë, shkelqësia e tij Bajram Begaj është gjithnjë i mirëseardhur, duke qenë edhe ushtarak, edhe mjek, e di shumë mirë 12 qershor në vitin 1999. Ndërsa presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj ka thënë se festa është e të dyja shteteve, ndërsa suksesi i Kosovës është dhe i vendit që ai udhëheq. Faleminderit Kosovës për mikpritjen. Sot është dita e rilindjes së Kosovës, e vënjes në vend të asaj padrejtësie shekullore që u mundësua me gjakun, me sakrificën e heronjve të UÇK-s dhe unë duhet të përgëzoj Kosovën për gjithë çka ka bërë deri tani dhe çdo të bëjë në të ardhmen për të pasur një popull i cili do ketë mirëqenie dhe prosperitet. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama këshillon homologun e tij nga Kosova Albin Kurti të ndryshojë qëndrim në marrëdhënie me Beogradin. Duke folur nga dryeza ndërkombëtare për 25 vjetorin e çlirimit të Kosovës, kreu i qeverisë shqiptare tha se Prishtina rrezikon të mbetet pa miq nëse përdor politikën e jashtme për të marrë vota brenda vendit. Mënyra e mirë për të nderuar trashëgiminë e tij është zotimi për të forcuar urat e domosdoshme që na lidhin me të tjerët, duke i besuar pasionit të arsyes dhe jo arsyes pasionit, në mënyrë që të fitojmë paqen e plot dhe të mos humbasim edhe paqen që kemi. Ndërsa nuk haroi të vlerësoj politikën e ndjekur nga ish-presidenti i Kosovës Ibrahim Rugova dhe rolin e tij në shtetëformim. Është një lider historik, sa i asaj bote, edhe i botës së re që duam të kemi këtu në këtë lagje të Europës, po edhe një qytetar model i një kontinentit përbashkët, një simbol i një krenarie jo fodule, një urësie të aktivizmit jo demagogjik, një besimit të vetja si tolerancë ndaj tjerëve, dhe një shpresës
që ushqen mirëkuptimin dhe aty ku mirëkuptimi duket i pamundur dhe i largohet konfliktit dhe aty ku konflikti duket i pashmangshëm. Shqipëria dhe Kosova lecën regjimin kufitar mes tyre. Ministri i Punëve të Brendshme i Kosovës Xhelal Zveçla dhe ministri i Brendshëm i Shqipërisë Tauland Balla vizituan pikën e kalimit kufitar në Vërnicë, ku filloi zbatimi i marrëveshjes për heqjen e kontrollit kufitar për shtetasit e të dyja vendeve. Balla tha se banorët e të dyja vendeve janë dhe përfituesit kryesor të kësaj marrëveshje. Për gjithë ata që e shohin me skepticizëm, kjo është thjesht vetëm një qasje europiane e dy vendeve, të cilat bashkëpunojnë me njëra tjetrën në dobi të qytetarëve të tyre. Qofshin qytetarët Kuksit, Hasit apo të Tropojës, qofshin ata të Prizrenit, kanë mundësinë që të lëvizin lirshëm në 20 vend kalime kufitare. Zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Beslimi deklaron se ka informacione për një heqje të mundshme të penalizimeve nga Bashkimi Evropian. Në Komisionin për Integrim Evropian e informoi se raporti është dashur që dorëzohet 2 ditë më parë, por një pjesë e komisionit ka kërkuar pak shtyrje. Besojmë se do dorëzohet javën tjetër. Informacionet që kam është se përmbajtja e raportit është pozitive dhe rekomandon heqjen e masave, deklaroi Besnik Beslimi. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë kujtoi rëndësinë që dialogu mes Prishtinës dhe Beogradit të përfundojë me njohje reciproke. Jeffrey Hovenier nënvizon se diçka më pak se kjo nuk e përmbush këtë vizion që e kemi për një Europë të plotë, të lirë, të begatë dhe në paqe. Duke folur në një panel të samitit The Western Balkans 2024 që përmbahet në Prishtinë, Hovenier theksoi dhe rëndësinë e zbatimit të marrëveshjeve që Kosova dhe Serbia kanë arritur në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve. Dy vendet janë në negociata për më shumë se një dekadë, por shumë prej marrëveshjeve që kanë arritur nuk i kanë zbatuar, u shpreh ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeff Hovenier. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti u ndal në kushtet që ofron qeveria në Prishtinë për integrimin e serbëve. Shefi i qeverisë në Prishtinë u ndal dhe në përpjekjet për njohjen e diplomave të Universitetit Serb të hapur në veri të Kosovës, ndonse e vlerësoi një institucion të jashtëligjshëm. Duam të bashkëpunoj mirë dhe të krijojmë Republikë të Qytetarëve pa bariera gjuhësore. E kemi balkonologjinë në Fakultetin Filologjik që njerëzit të mësojnë më mirë. Megjithëse fakulteti në veri është ilegal, po gjej mënyra për t'i pranuar ato diploma nga fakulteti në veri, prapo u verifikohen, u shpreh Albin Kurti. Në Beograd u mbajt mbledhja e parë gjithserbe mes qeverisë së Serbisë dhe asaj Republikës Serbska, ku miratua deklarata e përbashkët për mbrojtjen e të drejtave kombëtare dhe politikat e të ardhmes së përbashkët të popullit serb. Pas mbledhjes, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić foli për situatën në Kosovë, duke thënë se kanë qenë të ekspozuar ndaj një presioni të madh për çështjen e Kosovës në Këshillin e Evropës, me faktin se ata nuk kanë përmbushur asgjë nga marrëveshja. Vučić foli edhe për miratimin e rezolutës për Srebrenicën, si vendi i gjërave të tmerrshme për të cilat tha se e dënojnë. Partitë politike në Kosovë dënojnë mesazhet që vijnë nga kuvendi gjithserb i mbajtur në Beograd. Shefi i grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës ka thënë se deklarata e të ashtu quajturit kuvendi gjithserb vërteton mendësinë miloševiçiane. Sipas Besnik Tahiri, deklarata të tilla bien ndesh dhe me thirrjet perëndimore për normalitet në Ballkanin Perëndimor. Deklarata e kuvendit gjithserb se Kosova është pjesë e patjetërsueshme e Serbisë ka ngjallur reagimin edhe të lidhjes demokratike. Në të thuaj se Serbia shpalli sërish projektin e saj politik dhe kulturor për Serbinë e Madhe që qëllimet e saj historike për zhbërjen e Kosovës dhe Bosnjës dhe Hercegovinës. Lidhja demokratike e Kosovës si ideator e projekti politik për Kosovën e pavarur si vendi të gjithve që jeton në të demokratik dhe i lirë, si bartës e qëllimeve historike, politike dhe kombëtare të popullit Kosovës, e shem me shqetësim të tubim gjithë serb dhe konkluzionet e ti armisore ndaj Kosovës dhe rajonit, thuën e reagim në LDK-s. Ambasada amerikane në Sarajevo kritikon qëndrimin e mbajtur nga deklaratë e përbashkët gjithserbe me Serbisë dhe anti-serb të Bosnjës dhe Hercegovinës, Republika Serbska. Sipas saj, ajo buron nga dezinformatat ligjore dhe është e mbushur me plot gabime. Një jashtëquajtur kuvend gjithserb u mbledh të shtunën në Beograd, ku dhëgjës të Serbisë dhe Republikës Serbska bën thirrje për unitetin e serbeve në të gjithë rajonin. Ambasada amerikane tha se deklarata nuk përbën mbrojtjen e marrëveshjes së Daytonit për paqe siç pretendojnë autorët, por është sulm i qëllimshëm ndaj kësaj marrëveshje dhe ndaj institucioneve të Bosnjës dhe Hercegovinës. Kjo është e rrezikshme, deklaron ambasadë amerikane në Sarajevo. Sociale. Lidhjet e tregut të punës me arsimin profesional është modeli i dur sipas kryeministrit të Kosovës Albin Kurti për të shmangur ikjen masive të trimëve drejt vendeve të Bashkimit Evropian. First we're trying to link labor market with professional education, the famous German model of Ausbildung, where students and pupils spend a couple of days in schools learning theory of what they're going to practice in apprenticeship or in different factories. And in this way, provide
non-academic professionalism, so to speak. Së pari ne po mundohemi ta lidhim tregun e punës me arsimin profesional. Pastaj modeli gjerman ku studentët kalojnë disa ditë në shkollë duke mësuar teori lidhur me atë që do të punojnë kur të bëjnë pjesën praktike. Në këtë mënyrë ofrojnë një profesionalizëm jo akademik. Krahasaj kryeministri i Kosovës tha se është optimist që emigrantët do të vazhdojnë të kthehen. Second thing is that we're growing our own economy. So the average salary in private sector is increasing and people don't have to leave. Those who go to study in Sorbonne or Heidelberg, we wish them luck and we want to support them and have one day replace previous brain drain with brain gain by having them return home. E dyta është që po zhvillojmë porrisim ekonominë tonë, paga mesatare në sektorin privat po rritet dhe njerëzit nuk duhet të largohen. Ata që shkojnë të studiojnë, dëshirojmë që t'i përkrajmë që një ditë ata të zëvendësojnë këtë ikjen e trurit që ka ndodhur paraprakisht, apo që po ndodh, dhe jam optimist që shumë njerëz nga diaspora do të vazhdojnë të kthehen, duke hapur degë të bizneseve të tyre, dhe ndoshta disa edhe kur të pensionohen mund të kthehen, deklaroi Albin Kurti. Banorët e Kosovës janë më jetë gjatë në Ballkanin Perëndimor me një mesatare prej 80 vitesh. Sipas raportit të Bankës Botërore për jetëgjatësinë e popullsisë së botës në Kosovë, banorët po jetojnë 4 deri në 5 vjet më shumë se banorët e vendeve të tjera të Ballkanit Perëndimor. Jetëgjatësia në Shqipëri është 77 vjet, në Maltëzi 76, në Bosnjë dhe Hercegovinë dhe Serbi 75 dhe në Maqedoni 74 vjet. Ndoqët për mbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.